Universiteti Fan Noli në juglindje të vendit po përballet gjithnjë e më shumë me uljen e numrit të studentëve, ndërsa 6 degë të shpallura tashmë prioritare rrezikojnë mbylljen. Rektori Dimitër Belloj argumenton këtë me vështirësinë e programeve, por edhe mungesat në tregun e punës. Programet më të rrezikuara në regjistrim kanë qenë pjesët siç i kanë gjithë universitetet e tjera të vendit tek programet e mësuesisë, sidomos ato që kanë të bëjnë me shkencat e natyrës. Pse? Mësuesit për shumë për biokimi, matematik, fizik, edhe për shkak të vështirësisë së tyre, notës mesatare që kërkohet, për më pas vështirësia që kanë vetë si programe studimi këto, edhe vështirësi për tu klasifikuar më pas në tregun e punës. Në takimet me shkollat e mesme është vënë re një rritje interesit për shkak të bursës që premtohet në vlerën 40.000 lekë si dhe tarifës zero të regjistrimit, por gjithsesi mbetet për tu parë se si do të shkojnë regjistrimet. Këto programe që janë prioritet, qeveria kishte ka dhe një pagë që është 40.000 lekë të reja, 400.000 lekë të vjetra, që marrin studentët që regjistrohen në programet prioritare me kuotat që caktuan qeveria, kuota si pas universiteteve. Programet gjuhë shqipe e letërsi, matematik, fizik, biologi, kimi e menaxhim në turizëm kanë numrin minimal të studentëve për të mbajtur hapur auditoret, ndërsa në të gjitha programet rreth 3.000 student frekuentojnë Universitetin Fan Noli.